Protesta e parë për mungesën e energjisë dhe faturave afrofe e ka ardhur nga komuniteti rom dhe ai egjiptian. Me faturat e energjisë elektrike, të cilat shkojnë deri në 35 milion lekë të vjetra, ndërkohë që banesat e tyre janë shumë herë më të vogla. Përballë kryeministrisë, ky komunitet kërkon që shteti të kthejë kokën e mos do vazhdoj të lërë në harres. Dhe më ka ardhur një faturë dritash për 36 milion lekësh. Për vitit 2007 thot zotria, por unë e vërteta është në 2008 i kam paguar. Me atë lloj jetese që unë kam, kjo nuk mund të quhet jetesë. Prandaj them zotit kryeministër, ve dorën zemër dhe shikoj mirë njerëzit me ngjyrë se nuk i ke parë me sytë të tu më duket. Kryetari i shoqatës së komunitetit të rom dhe atij egjiptian kërkon më shumë mundësi punësimi dhe më shumë të drejta për njerëzit të cilët ai përfaqëson. Ne ngelemi normalisht për të kërkuar një ndihmë dhe një lishmëri tjetër nga njerëzit e tjerë. Jo përkundërzi ne të veçohemi, por përderisa ne jemi shtresa të marginalizuara, normalisht që ne duhet të veçohemi nga të tjerët në momente të tilla. Prandaj i bëj thirrje që këtyre të mbështeten dhe të shlyhen dhe mundësisht këta të jetojnë me drita. Disa ditë më parë këtij komuniteti janë bllokuar edhe karrocat me të cilët ata punonin çdo ditë, me arsye se u rrezikoi jeta pasi ishin mjete jashtë standardeve normale.